Fjala për Real Gjonin, të përgatitja skale, e visë kushit, përgatitja të Real Gjoni. Po, faleminderit. Fjala, jo, s'ka, nuk ka pra. Kryeministër, Zoti Edi Rama. Të lutem, Zoti Kryetar, të lutem, pa. Po pse, pse këshu? Zoti Kryetar. I dashur Kryeministër. Në përmendi jemi pra, shive si iku, shi si iku. Vazhdo, Gjonit, përgatitet e viskushi. Zoti Kryetar, lutem Zoti Kryetar. Pse silleni me dy standarde? Zoti Gjonit, do vazhdoni diskutimin, lutem. Pse silleni me dy standarde? Do vazhdoni diskutimin. Po, ndoshta e do kolegu Ali Madhi për replik. Jo, nuk ka drejt për replik, se si përmendi emrin, fare, zero. Asnjëherë. Asnjëherë. Ju ndani emrin nga emri. Asnjëherë. Asnjëherë. Është pa mundë që pse. Ju lutem vazhdoni. Vazhdoni, Zoti Gjoni. Pse i bën fillimisht këndaj me? Ju po pengoni deputetin. Të lutem, po pengon deputetin për të marrë fjallën. A dëgjova ti apo si fjallë? E dëgjova, këtu isha nuk ka përmendur emrin asnjëherë. Po, asnjëherë. Rregull, faleminderit. Nuk kam gabuar, ti kam thënë ti fik një komunist i dyrë si je. Faleminderit. Të privon lirinë e fjallës, lirinë e të drejtës, lirinë e... Faleminderit edhe një herë, po për herë dytë, po të rejvë mund janë. Edhe një herë po të them ulu se po pengon 2 minuta. Kam të drejtë më sotrin. Ulu. Po tërheq vëmendje për tret. Po, dhe pastaj. Do dalësh jashtë pastaj. Po, ndihem jashtë. Ndihem. U gnaqi. A u gnaqi? Do ulesh. Jo, ma u gnaqi ti. Po pengon. Fjalën më sotrin për replik. Atëre po të them për herë të katërt. Mi jep fjalën për replik. Po të them për herë të pestë. Të drejtë më sotrin mbjet fjalën për replik. Atëre përjashtohesh në seancë. Dil jashtë. Bravo. Dil jashtë. Bravo. A ke gjë tjetër për të bërë? Dil jashtë. Bravo. Bravo. Në qoftë se do hezitosh për dal jashtë në mosbatim të rregullores, do kërkoj të përjashtohesh 10 ditë. Dil jashtë. Edhe një herë deputet zbato rregulloren dil për jashtë ose do kërkoj të përjashtosh 10 ditë pas. Anko, anko për mos zbatim të rregullores. Anko. Edhe një herë po të them, do kërkoj për mos zbatim të urdhrit të kryetarit të parlamentit. Atëre përjashtohesh në seanca dhe do t'i kërkoj sekretariatit përkatës përjashtimin 18 ditë për mos zbatim të urdhrit të dhënë. Zoti Gjoni, do vazhdoni? Por si më të vazhdojmë, si të vazhdojmë? Vazhdoni, Zoti Gjoni. Sjellja është kjo, e marrë